Drejtori i Kurudhës Shqiptare, Ani Dyrmishi, ka dhënë dorëheqjen. Ai u emërua në këtë post në dhjetor të 2017-s dhe ka ushtruar këtë detyrë prej më shumë se 4 vitesh. Motivi i kësaj vendimarrjeje nuk është bërë publik, por ka dorëzuar tashmë shkresën zyrtare të dorëheqjes. Ndërkaq, përveç se prej shumë vitesh ai është atashuar pranë Partisë Socialiste të qytetit bregdetar, emri Ani Dyrmishit është i lidhur edhe me drejtimin e institucioneve të tjera të rëndësishme në Durrës ndër vite. Aktualisht, që pas zgjedhjeve vendore të 2019-s, ai është edhe kreu i Këshillit Bashkiak Durrës. Edhe shtyra e afatit të pagesës së qirave për banesat sociale.